Edhe Hana do të di. Edhe djeli do të ketë pa, se për qark saj rëkullie, si Shqipnia i ven nuk ka. Fushat jana e kodrat blera, zis mnershme larkua droja, me gast vet këtu i vesh prandvera, si të Parizit të larë me qëtroja. Në një qiel për herë të kolum, në reze në drit për shku e u një, bjeshke malet blerume, si viganj shtjele najri. Ke ato bjeshk e ke ato male, projet kjarta e cem tagura, tu i rëmy për mrize hale, gurgullojnë në prajnë e cura. Mi ato male e bjesh kreshnike, lejnë mande ato djelmë si zana, armë të cilve për herë besnike janë përmendër vise tana. Atje lejnë potos ke gegë si dyreze në flak një djeli, si dyrfe që shkojnë të i djegë ku e shkrepreja në atë prej qelit. O, po e dini prujta në miku, se ashtë rfe zogë shqiptarit, rritun gjakun ka qeliku, ndo të këtish ndrit për vend të parit. Ato malet mahnushme, ato për kanë mujt me pa, se sa forca e pa frigushme, në turë shqiptarit pit kara. Dridhet toka e gjimondeti, ndezen malit flak e shkëndia, ka i frigushëm si tërmeti, atje rmen ku e thret liria. Lume e she para ati ngeli, janë shënë udhën dete male, mretët fjanë s'mund t'ja shkelin, turin theri s'mund t'ja ndalë. Shkundu plunit pra Shqipni, ngrehe balin si mretnesh, se me djen që ti ngrohën gji, nuk mund quhesh jorobnesh. Burë shqiptar kush doj thoth vetit, që zanat ka besefe, për liri, për front të mretit, me dhan jetën ka babe. Sy për sy po këshir armikun, përse djen që ti ke ushqy, si ka pa jo kush të hikun, frika e dekës kur si ka thyë. Kaq të bukur, kaq të hishme, Perëndia të fal jam shushëm, sa edhe deka për ty e shishme, në gjitha ndvori jashtë i lakmushëm. O, edhe Hana do t'a di, edhe djeli do t'ket pa, se për qark sa i rrokullie, si Shqipnia i ven nuk ka. Rnosh! E kjo është pra më Shqipni, rënosh e kjo është gjithmonë si vera, e me di e me liri, të rjetë jetës të rënof të ndera.